Shumë interesante kur pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe çit hadith, edhe pse ky djalë e incizon, kisha pas qef me incizu shumë kry. Kisha pas qef që me punu këtë me çit hadith. Kisha pas qef që të ketë njerëz më shpjegu se shumë hadith me rëndësi që ka jem të dash me thonë. Pejgamberi të ardhur te shtëpia e tij e ka pa një copë, një pjesë bukës që kishte rreth te dera e shtëpisë. E ka marrë ka fshi Resulullah bukën. E ka marrë ka hangër. Ju ka drejtu gruz vet Aishës radiallahu anha. Për thot o Aishë, fekrimil khubz, nero bukën, respekto bukën, se pasha Zoti bukën Allah ja që të tërkuje ty ta merr. Edhe një herë kom e përsërit hadithin. Po i thot o Aishë, fekrimul khubz, ndero bukën, respekto bukën. Unë e mora e fshiva edhe hangra atë bukë që gjetan tu. Nero bukën, mos bo masraf. Mos e te i kala ata që ka ty nuk ki nevoj. Se vallahi Zoti kom e ta marrë ty e mi adhan dikuj tjetër, sikur se ja ka bate më popujt e ma hershëm. Masraf e që bereqetin. Apo bojmë masraf. Nuk besoj që ka njëri, as në gjami, e as hoq, e as haxhi, e as në rrugë, e as në punë, të cilët nuk bajnë masraf shpi. A disa buka gjuhet. A disa ushqimin e të përbuz. Shkën gatun e bën bukë për disa familje, 2 vetë ndoshta ta hojnë bukë aty. Si në kanë tjetë të saj. Për atë arsye, kujdes, runu, kini shumë parasysh, për atë arsye për thëmë se është shumë e rëndësi kjo hadith, që me pas kujdes buket mos me gjujt, se është masraf. E vallahi masrafi tani shkët diko tjetër, se ti s'pe respekton.